Happy to welcome Leonardo DiCaprio. Një pemë që është e re për shkencën ka marrë emrin e Leonardo DiCaprios. Shkencëtarët në kopshtin botanik mbretëror Kew thanë se donin të nderonin aktorin e njohur për kontributin e tij në mbrojtjen e mjedisit dhe specifikisht në shpëtimin e një pylli, pemët e të cilit rrezikonin prerjen. Pema së cilës i është vënë emri zyrtar, Uvariopsis DiCaprio, rritet vetëm në një pyll në Kamerun, i njohur për biodiversitetin e tij të jashtëzakonshëm. Pema e vogël tropikale me gjelbërim të përhershëm ka lule të verdha me shkëlqim që rriten nga trungu i saj. Ne mendojmë se DiCaprio ndikoi shumë në ndalimin e prerjeve të pyllit Ebo, tha Dr. Martin Chick nga Kew. Ekspertët ndërkombëtar i shkruan një letër qeverisë kohë më parë, duke dokumentuar se specie të çmuara të kafshëve dhe bimve ishin në rrezik zhdukjeje. Çështja u ndoq nga DiCaprio, postimet e të cilit në mediat sociale për miliona ndjekësit e tij i dhan vrull fushatës dhe ndryshuan rrjedhën e saj. Qeveria më vonë anuloi planet për të lejuar prerjen e pyjeve, megjithse pylli ende nuk është caktuar zyrtarisht si park kombëtar. Pema DiCaprio është bima e parë e re për shkencën që u emërua zyrtarisht nga shkencëtarët e Kew në vitin 2022 përmes botimit në revistën shkencore Peer Jay.